Besimi Ortodoks, vëllimi 3, shkrimi i shenjë dhe historia e kishës. Një manual elementar i kishës ortodokse, shkruar nga protopresbiter Thomas Hopko, përkthyer nga mitropoliti i Korçës, imzot Joan Pelushi. Mbretërimi. Në dhjetën e vjetër, Perëndia ishte mbreti i popullit të tij. Por duke dashur që të jenë si popujt e tjerë, Izraelitët i kërkuan Zotit një mbret njerëzor. Atëherë tërpleqtë e Izraelit umplodhën, erdhën te Samueli në Ramah dhe i thanë: "Jam, ti tani je plakur dhe bitet tu nuk ndjekin gjurmët e tua. Prandaj cakto mbi ne një mbret që të na qeverisë ashtu siç ndodh në të gjitha kombet." Por kjo nuk i pëlqeu Samuelit, sepse ata kishin thënë: "Na jep një mbret që të na qeveris." Prandaj Samueli ju lut Zotit, dhe Zoti i tha Samuelit: "Dëgjo zërin e popullit për të gjitha ato që të thotë, sepse ata nuk të kanë hedhur poshtë ty, por kanë hedhur poshtë mua, me qëllim që unë të mos mbretëroj mbi ta. Sillen me ty ashtu siç kanë bërë gjithnjë nga dita që i nxora nga Egjipti deri më sot. Më kanë braktisur për të shërbyer perëndive të tjera. Tani pra, dëgjo kërkesën e tyre, por lajmëroj solemnisht dhe shpallju të drejtat e mbretit që do të sundoj mbi ta." Shkëputur nga 1 Samueli, kapitulli 8, vargjet 4-9. Samueli kështu i tregoi popullit gjithçka që do t'ju ndodhte atyre, nëse ata do të donin të jetonin si kombet e tjerë, që kanë një njeri si mbretin e tyre. Mbreti do t'i dërgonte bitë e tyre në luftë. Ai do t'a vendoste të gjithë popullin të punonte për atë. Ai do të merrte kafshët dhe prollimet e tyre. Ai do t'i bënte njerëzit sklevër të tij. Atë ditë ju do të ulërini për shkak të mbretit që keni për vete, por Zoti nuk do t'ju përgjigjet. Megjithatë, populli nuk deshi t'i dëgjoj fjalët e Samuelit dhe tha: "Jo, do të kemi një mbret mbi ne. Kështu do të jemi edhe ne si gjithë kombet. Mbreti ynë do të na qeverisë, do të na dalë në krye dhe do të luftoj në betejat tona." Samueli i dëgjoj tër fjalët e popullit dhe ja tregoj Zotit. Zoti i tha Samuelit: "Dëgjoj e kërkesën e tyre dhe cakton një mbret mbi ta." Izraeli i mori mbretërit e ti. I pari ishte Sauli, i cili u maros. I dyti ishte Daviti, bariu i cili mbretëroj mirë. I treti ishte Solomoni, i cili ishte i njohur për diturinë e ti dhe që ndërtoi tempullin e Perëndis në Jerusalem. Por pastaj pati një ndarje të mbretërisë së Izraelit dhe Judës dhe luftë ndërmjet tyre për shkak të mëkateve të tyre, që përfunduan një seri robërish nën fuqi të huaja të ndryshme, prej të cilave populli kurrë nuk shpëtoi përfundimisht. Psalmet dhe profetët e dhjatës së vjetër vazhdimisht e kujtojnë popullin e Perëndis për realitetin se vetëm Zoti është mbret. Vetëm ai është ai që mbretëron dhe të cilit duhet i shërbehet dhe t'i bindesh. Unë do të përlëftoj o Perëndia im dhe mbreti im,
dhe do të bekoj emrin tënd për jetë. Do të bekoj çdo ditë dhe do të lëvdoj emrin tënd për jetë. Zoti është i madh dhe i denjë për lëvdimin më të lartë dhe madhështia e tij është e panjohshme. Tërë veprat e tua do të kremtojnë në Zot dhe shenjtorët e tu do të bekojnë. Ata do të flasin për lavdin e pretërisë sate dhe do të tregojnë për fuqinë tënde për të bërë të njohura bijve të njerëzve mrekullitë tua dhe shkëlqimin e madhërisëm të mbretërisë sate. Mbretëria jote është një mbretëri për jetë dhe sundimi yt vazhdon bres pas bresi. Shkëputur nga psalmi 145, vargjet 1-3 dhe 10-13. Profetët ju bënin thirrje të gjithë mbretërve tokësor, parive të Izraelit, të pendoheshin para mbretit hynor të qiellit, por fjalët e tyre shkuan kot. Fjala e Zotit mu drejtua përsëri, duke thënë: Bir njeriu, profetizo kundër barinve të Izraelit, profetizo dhe u thuaj atyre barinve. Kështu thotë Zoti Perëndi: Mjer barin të Izraelit që kullotin veten e tyre. A nuk duhet për kundrazi të kullosin kopen? Ju hani yndyrën, visheni me leshin, vritni delet e majme, por nuk e kullotni kopen. Nuk i keni forcuar delet e dobta, nuk jeni kujdesur për të sëmurën, nuk keni fashuar atë të plagosurën, nuk e keni rikthyer në shtëpi të hutuarën dhe nuk e keni kërkuar të humburën, por keni sunduar mbi to me forcë dhe ashpërsi. Kështu ato, për mungesë pariu, janë shpërndar, janë bërë pre e të gjitha bishave të fushës dhe kanë humbur. Delet e mia po enden në përtër malet dhe mbi çdo kodrin të lartë. Po, delet e mia janë përhapur mbi gjithë faqen e vendit dhe askush nuk ka shkuar t'i kërkoj ato, as nuk tregoj kujdes. Shkëputur nga Ezekieli, kapitulli 34, vargjet 1-6. Psalmet dhe profetët e dhjatës së vjetër paratreguan gjithashtu kohën kur Perëndia do të sundonte drejt për drejt popullin e tij. Ai do të ishte bariu i të gjithë kombeve, duke sunduar nëpërmjet mbretit Mesia, i cili do të vinte nga shtëpia e Davidit, mbreti, mbretëria e të cilit nuk do të kishte mbarim. Sepse na ka lindur një fëmijë, një djalë na është dhënë. Mbi supet e ti do të mbështetet perandoria dhe do të quhet këshilltari admirueshëm, Perëndi i fuqishëm, Ati përjetshëm, Princ i paqes. Nuk do të ketë të sosur rritje e perandorisë së ti dhe paqja mbi fronin e Davidit dhe në mbretërinë e ti për ta vendosur pa u tundur dhe për ta përforcuar me anë të mençurisë dhe të drejtësisë, tani dhe përjetë. Këtë ka për të bërë zeli i Zotit të ushtrive. Shkëputur nga Isaia, kapitulli 9, vargjet 6-7. Ja ditët po vinë, thot Zoti, në të cilat do të shkaktoj që të dal nga Davidi një filiz i drejt, që do të mbretëroj si mbret, do të ketë mbarësi dhe do të ushtoj gjykimin dhe drejtësi në vënd. Në ditët e ti, Juda do të shpëtohet dhe Izraeli do të qëndroj në siguri. Ky do të jetë emri me të cilin do të thiret: Zoti drejtësia jon. Shkëputur nga Jeremia, kapitulli 23, vargjet 5-6. Por ti o Betlehem, Efrata, megjithse je i vogël midis mijërave të Judës, nga ti do të dalë për mua ai që do të jetë sundues në Izrael. Origjinat e të cilit janë nga kohrat e lashta, nga ditët e përjetësisë. Prandaj ai do t'i braktis deri në kohën në të cilin ajo që duhet të pjell ka për të pjellur. Atëherë kusuri i vëllezërve të saj do të kthehet bijve të Izraelit. Ai do të mbetet për të kullotur kopen e tij me pushtetin e Zotit. Në madhërinë e emrit të Zotit, Perëndisë së tij, dhe ata do të banojnë të sigurt, sepse atëherë ai do të jetë i madh deri në skajet e tokës. Shkëputur nga Mikea, kapitulli 5, vargjet 2-4. Sepse kështu thot Zoti i Zoti, ja unë vetë do të shkoj të kërkoj delet e mia dhe do të kujdesem. Ashtu si bariu kujdeset për kopen e ti,
kur ndodhet në mes të deleve të tij të shpërndara, kështu unë do të kujdesem për delet e mia dhe do t'i heq nga të gjitha vendet ku janë shpërndar në një ditë me re dhe errësirë të dendur. Unë vetë do t'i kullot delet e mia dhe do t'i bëj të pushojnë, thot Zoti i Zoti. Unë do të kërkoj të humburën, do t'a kthej të hutuarën, do t'i lidh plagën, do t'a forcoj të sëmurën, por do të shkatëroj të majmen dhe të fortën. Do t'i kullot me drejtësi. Shkëputur nga Ezekieli kapitulli 34 vargjet 11 dhe 12 dhe vargjet 15 dhe 16. Nga zëllomet të madhe o bije Sionit, lësho brit magëzimi o bije Jerusalemit. Jam briti ytë po të vjen, ai është i drejt dhe sjell shpëtimin. I përullur dhe i hipur mbi një komar të ri. Unë do t'i shtuk qeret nga Efraimi dhe kuajt nga Jerusalemi. Harqet e luftës do të asgjësohen, ai do t'u flasë për paqe kombeve. Sundimi i ti do të shtrijet nga deti në det dhe nga lumi deri në skaj të dheut. Shkëputur nga Zaharia, kapitulli 9, vargjet 9 dhe 10. Mbreti i mbretërisë përfundimtare të Perëndis është Isu Krishti. Ai është Bariu dhe Zoti. Ai është ai mbretëria e të cilit nuk do të ketë mbarim. Kështu, engjëlli Gabrieli flet Marisë në lajmërimin e lindjes së tij. Ai do të jetë i madh dhe do të quhet Biri Shumë të Lartit. Dhe Zoti Perëndi do të jap fronin e Davidit, atit të tij, dhe do të mbretëroj mbi shtëpinë e Jakovit për jetë dhe mbretëria e tij nuk do të ketë kurrë të sosur. Shkëputur nga Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 1, vargjet 32 dhe 33. Gjatë gjithë jetës së tij, Isu po përgatiste mbretërinë e përjetshme të Perëndisë. Ai erdhi për të sjellë këtë mbretëri njerëzve. Ai është biri i Davidit, i cili do të mbretërojë për jetë. Ai është ai që shpall ungjillin e mbretërisë së Perëndisë. Tani kur u pyet nga farisejt se kur do të vinte mbretëria e Perëndisë, ai ju përgjigj atyre dhe tha: mbretëria e Perëndisë nuk vjen në mënyrë të dukshme, dhe as nuk do të mund të thuhet ja këtu ose ja atje, sepse ja, mbretëria e Perëndisë është përbrënda jush. Shkëputur nga ungjilli sipas Lukait, kapitulli 17, vargjet 20-21. Mbretëria e Perëndisë është përbrënda njerëzve kur Krishti është i pranishëm. Ai vetë është mbreti i cili e jep këtë mbretëri të Perëndisë tek ata që janë të tij. Mos ki frikë o tufe vogël, sepse ati tuaj i pëlqeu t'ju jap mbretërinë. Shkëputur nga ungjilli sipas Lukait, kapitulli 12, vargu 32. Ju jeni ata që qëndruat me mua në sprovat e mia, dhe unë ju caktova mbretërinë.
ashtu si ma ka caktuar mua ati im, që ju të hani e të pini në tryezën time në mbretërinë time. Shkëputur nga ungjilli sipas Lukait, kapitulli 22, vargjet 28 deri në 30. Të gjitha predikimet dhe paravolit e Krishtit në lidhje me mbretërinë e Perëndis flasin për atë vetë si mbreti. Ata që besojnë në Isuin dhe i binden atij, do të mbretërojnë me atë në mbretërinë e tij, që është përgatitur qysh prej themelimit të botës. Dhe ata që e duan atë, mbretëria e tij është mbretëri e përjetshme, e cila nuk është e kësaj bote, por e Perëndis Atit. Tregimet e ungjillit për kryqëzimin e Krishtit e vendosin atë në rolin e tij si mbret. E gjithë tallja dhe mundimi i Isuit ju dha atij si mbreti i judejve. Kjo ishte akuza kundër tij dhe mbishkrimi që u vu në kryq. Kështu, ironia është përmbushur, ashtu si janë përmbushur shkrimet e fjalët e Pilatit, kur mbasi Isui u paraqit në gjykatore, Pilati i shpalli popullit: "Jam mbreti juaj." Isui është mbreti, ai është një me Perëndin, mbretin e mbretërve dhe zotin e zotërve. Ai është ai që është lartësuar madhërisht mbi çdo pushtet dhe fuqi, ai para të cilit çdo gjuhë do të përulet, në qiell dhe në dhe e nën dhe. Ai është ai që në mbarim të kohëve, kur ai do të vijë në mbretërinë e tij me të gjitha fuqitë qiellore, do të shkatërrojë çdo të keqe dhe do të mbretërojë mbi të gjithë krijimin për jetë, ashtu si profetët parashikuan. Dhe qëngji Krishti do t'i mund, sepse ai është Zoti i zotërve dhe mbreti i mbretërve, dhe ata që janë me të janë të thirrur, të zgjedhur dhe besnik. Shkëputur nga Zbulesa, kapitulli 17, vargu 14. Dhe pash qiellin e hapur, dhe ja një kal i bardh, dhe ai që kaloronte quhet besniku dhe i vërteti, dhe ai gjykon dhe lufton me drejtësi. Dhe sytë e tij ishin flak zjarri, dhe mbi kryet e tij ishin shumë kurora. Dhe kishte një emër të shkruar që askush nuk e di përveç atij. Dhe ishte veshur me një rrobë të ngjyrë në gjak, dhe emri i tij quhet Fjala e Perëndis. Dhe ushtrit që janë në qiell e ndiqnin mbi kuaj të bardh, të veshur me rroba liri të holl, të bardh dhe të pastër. Dhe nga goja e tij dilte një shpatë e mpretë për të goditur me të kombet. Dhe ai do të qeverisë me skeptër prej hekuri, dhe ai vetë do të shkel vozën e verës së mërisë dhe të zemërimit të Perëndisë së plot fuqishëm. Dhe mbi rrobën e vet dhe mbi kofshën ishte shkruar një emër: Mbreti i mbretërve dhe Zoti i zotërve. Shkëputur nga Zbulesa, kapitulli 19, vargjet 11 deri në 16. Dhe më tregoi lumin e pastër të ujit të jetës, të kthjellët si kristali, që dilte nga froni i Perëndis dhe i qengjit. Në mes të sheshit të qytetit, këtej andej lumit, ishte druri jetës që jep 12 fruta, dhe që nxjerr frutin e saj në çdo muaj. Dhe gjethet e drurit janë për shërim të kombeve. Dhe asnjë mallkim nuk do të ketë më, dhe në të do të jetë froni i Perëndis dhe i qengjit, dhe shërbëtorët e tij do t'i shërbejnë. Ata do të shohin fytyrën e tij, dhe emri i tij do të jetë mbi ballin e tyre. Dhe atje natë nuk do të ketë, dhe nuk ka nevojë për llamb, as për dri dielli, sepse Zoti Perëndi i ndriçon, dhe ata do të mbretërojnë në shekuj të shekujve. Shkëputur nga Zbulesa, kapitulli 22, vargjet 1 deri në 5. Dëgjuat Besimi Ortodoks, vëllimi 3, shkrimi i shenjtë dhe historia e kishës, një manual elementar i kishës ortodokse shkruar nga protopresbiter Thomas Hopko
dhe përkthyer nga mitropoliti i Korçës, Imzot Johan Pelushi. Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.